Prej vitesh fshati Lazarat në bashkinë e Gjirokastrës vuan mungesën e shërbimeve publike. Ndërtimi ujësillësit ka sjellë probleme me rrugët e brendshme pasi firma kontraktuese i ka lënë ende të hapura. Krahas kësaj, energjia elektrike ndërpritet her pas here, duke zhytur në terr banorët e fshatit Lazarat. Të revoltuar me pushtetin vendor dhe ato qendror, ata thonë se askush nuk kujtohet për fshatin, që ka tashmë vite i lënë në mëshirë të fatit. Ndërprerje? Po dhe ka patur? Po ka patur. Ndodh shpesh? Tani që është kjo koha e keqe. Tu ka qenë se një kohë një shit të vjerë me njëherë atje do të japë. Është problem çdo viti kjo. Në Shqipëri s'ka gjë kaq. Në më Shqipëri, ja për fshatin. Po të bëj Somalia, do të bëj Shqipëri, Shqipëri. Arim do njëherë natën e jetë? Kur në kurës. Po, se jemi komunista, ne dhe kaqë. Këtu qyteti fantazmave. Po këtë dua libri kryqi shtatë Gjerman, e mere njëzit njërë sa putë e latë ushtria e diramës. Veç mungesës e shërbimeve publike, banorët përballen edhe me varfërin. Nuk punoni as gjikun, nuk keni mundësira. Jam i smur, për vete. Ndërkohë që sa veta jeni në familje? Kam prakën, 80 vjetë, asë nuk qikonat, nuk bënë. Edhe një vajtë, 9 vjetë. Si a bëni për të fjatë Albanë? Me borëzë. Për qëfar kërkon? Ndi, në shteti, të në animoj, të fukarejt. Dikur në fshatin Lazarat kishte rreth 6.000 banor, ndërse sot popullësia është përgjysmuar, duke arritur në shifrat e rreth 3.500 banorve.